Dorina, faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë i këtij emisioni. Çdo mend se ta kemi çdo herë në festat e nëntorit, ashtu siç na ka hije neve shqiptarëve, të përqendrohemi tek vlerat tona kombëtare. Shumë faleminderit dhe ju për ftesën. Kënaqësi dhe për mua të gjendem sërish pjesë e emisionit tuaj. Vjet kishim një ekspozit e cila bëri bujë dhe sigurisht që ishte pjesa më e bukur ndër të gjitha të organizimet që u bën për festat e nëntorit. E zbukurove manastirin, por sigurisht që ngeli një ngjarje shumë me peshë ku gjetën të gjithë diçka e re në vendin tonë, sigurisht pjesa ku ka munguar në vitet e kaluara dhe për vjet kemi diçka të re nga ju. Në trego, si filloi njëra ajo ideja që pikërisht në ditët e nëntorit këto gjërat të dalin në pa dhe të pasurohet historia dhe të mbushën ato bështëqe që na kanë munguar disa vite në historinë tonë shqiptare. Vitin e kaluar, ne u nisëm nga fakti që data 22 nëntor u shpall festë zyrtare në Shqipëri dhe në kuadër të kësaj feste zyrtare vendosëm që të vinim në manastir dhe të bënim diçka për manastirin. Këtë vit ne vim me një tjetër ekspozit kushtuar gazetës Bashkimi i Kombit vitit 1909, ku drejtues i kësaj gazete ka qenë pikërisht Fehim Zavalani. Në këtë, ose më sa kjo ekspozit, në fakt është krijuar, është ideuar për të rikthyer publikut një pjesë të çmuar të historisë të shtypit shqiptar të asaj periudhe. Dhe së dyti, është realizuar për të nderuar kontributin e të gjithë atyre patriotëve shqiptar që kontribuan në shkrimin e kësaj gazete. Nga u morën gjithë ato informacione, sigurisht që kjo don një punë të themit ekipore gjatë që duhet informacionet të arrijnë deri tek shqiptarët ku ato të cilët intereson për këtë. Në fakt, ka qenë një proces i gjatë kërkimor, hulumtues, me sfida si çdo projekt tjetër serioz me cilën hasën studiuesit sot. Që nga koha e ideimit së bashku me profesor Arsim Sinanin, ku gjej rastin dhe ta falenderoj për bashkëpunimin, e deri në finalizimin e kësaj ekspozite ka kërkuar një periudhë 6 mujore kohë. Por ajo që unë dua të them dhe publikut shqiptar në të gjitha trevat shqipfolse, ky projekt i yni nuk përfundon këtu. Në datën 18 nëntor ne jemi në manastir për të hapur këtë ekspozit, por që së shpejti publiku shqiptar do të ketë në duart e tij dhe një botim të gazetës Bashkimi i Kombit, një gazetë e përjashme e përbërë nga 42 numra. Pse e sjellim këtë në formën e një botimi? Për një arsye shumë të thjeshtë, që publiku të njihet me ato se çfarë është shkruar në ato vite, të njohë kontributin e këtyre patriotëve. Ne kemi transliteruar gazetën, pra kemi sjellur në gjuhën e shqipe standarde që të jetë sa më e kuptueshme për publikun. Kjo do të jetë së shpejti një projekt, ndërsa ekspozita do të them jemi munduar të përzgjedhim materiale autentike nga 42 numrat e kësaj gazete dhe kemi përzgjedhur këto me kujdes për publikun shqiptar. Në fakt ka qenë një proces i gjatë sepse një pjesë e fondit të kësaj gazete ndodhet në arkiva, një pjesë në biblioteka, por dhe një pjesë është në duart e personave privat që e posedojnë këtë. Dhe ne kemi arritur që të sigurojmë të plot, të digitalizuar gazeta Bashkimi i Kombit. Sa ka qenë e lidhur kjo, sa kjo gazetë ka qenë pikrisht e ndërlidhur me këto ngjarje
Gazeta ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në formimin e vetdijes shqiptare, sepse pjesë e kësaj gazete kanë qenë intelektual, patriot, të cilët me idetë e tyre e kanë, të themi, furnizuar lëvizjen kombëtare shqiptare. Një pjesë e patriotëve shqiptar preferojnë të dalin me emër dhe mbiemër të tyre në fund të artikullit. Disa të tjerë mbeten anonim, dhe për shkak të persekutimit që i bëj këtyre personave, ata kanë zgjedhur të shkruajnë me pseudonime. Ashtu. Këto sigurisht kanë qenë të cekura në gazetë. Janë të cekura në gazetë, vinë me epitete, publiku do të njihet dhe nga afër me këta pseudonime. Sa është dashje këto e ceket që edhe me profesorin e nderuar jeni në koordinim apo jeni bashkari që do të bëhen dhe do të prezantohet kjo ekspozit, do të vazhdon që të prezantohet edhe diku tjetër jashtë asaj që pikrisht në manastir është vendi më i qelluar, por s'do se kemi edhe vise tjera ku ja vlen prezantohet kjo. Ja vlen si ekspozit të prezantohet, por në fakt me profesor Arsim Sinanin kemi vendosur që këtë ekspozit ja kushtojmë Muzeut të Alfabetit, dhe ajo ekspozit të jetë pjesë e këtij muzeu dhe ja dhuroj Muzeut të Alfabetit. Po. Instituti juaj, Dorina, ka dhe merret me këto gjëra dhe sigurisht e ceke se nuk do të ndalen këtu, do të ketë dhe kemi edhe ndoshta edhe risi tjera vitet e ardhshme. Patjetër që po, unë në fakt se ndjej veten shumë të mirëpritur nga shqiptarët e Maqedonisë, kryesisht në qytetin e Manastirit, dhe është viti i dytë që unë kontriboj në fushën e studimeve, kulturës në këtë qytet, dhe ky bashkëpunim jam e sigurt që do të vazhdojë dhe në të ardhmen. Sa janë të interesuar institucionet pikrisht që edhe më tepër të zhvillohen, të zbulohen të ngjarje të rëndësishme? Institucionet, flasim institucionet kulturore dhe arsimore, normalisht nuk mbeten vetëm në atë kuadrin e ruajtjes së dokumentave, por e kanë në misionin e tyre, në synimin e tyre që këta dokumentet i vendosen në dispozicion publikut dhe publiku t'i prek nga afër, siç është rasti i gazetës Bashkimi i Kombit. Dhe kjo vjen nëpërmjet ekspozitave, nëpërmjet botimeve, nëpërmjet veprimtarive arsimore, edukuese, të brezave të rinj. Shtëpia e Alfabetit apo Muzeu i Alfabetit viteve të fundit sigurisht ka marrat peshën e vetë të organizimin e këtyre datave të rëndësishme. Sa e gjen një bashkëpunimin, Dorina? Në fakt, unë e thash dhe më lart, kam gjetur një bashkëpunim mjaft të ngushtë, kryesisht me Muzeun e Alfabetit të Gjuhës Shqipe, ku çdo vit ndjehen e mirëpritur. Por një falënderim shumë i veçantë takon dhe vizitorëve dhe publikut që vjen në këto ditë për të vizituar Muzeun e Alfabetit, të cilët me ngrohtësinë, me dashamirësinë e tyre të ftojnë që ti çdo vit të jesh aty me diçka të re. Sigurisht. Cila pak ndoshta do të jetë mos themi ta zbulojmë atë risin, por cilë do të jetë pjesa e radhës që u takon këtyre datave dhe duhet të del në pa që si që ceke vizituesit, pjesëmarrësit, ja vlen që pse mos ta dim se cilët kanë qenë ato pjesët, ato momentet ku është përkrah ato njerëz të cilët kanë dhënë gjithçka që sot ne të shkruajmë dhe të flasim shqip. Për manastirin. Unë në fakt për gjithë ata që planifikojnë të vinë në manastir dhe duhet të vinë në manastir, jo vetëm ditët e Alfabetit, duhet të vinë për gjatë gjithë vitit. Manastiri duhet t'ia hojë nga aktivitete shqipfolse. Vetëm nëpërmjet këtyre aktiviteteve ne nuk harrojmë të kaluarën, do mësojmë. Dorina, Shqipëria ka sigurisht që materiale të shumta sa i përket këtyre datave, ngjarjeve, të themi,
mo vetëm që shënohen me këto data. Sa është e furnizuar me këto materiale që duhet të dalin në pah apo të jenë prezent tek të gjithë shqiptarët? Në fakt, arkiva shqiptare është fatmirësisht e bollshme me materiale dhe i jep mundësinë çdo studiues, historiani apo dhe studenti i cili aspiron të bëjë një ekspozitë apo një studim të ketë material mos e të mjaftueshëm. Janë materiale të cilat publiku duhet të njihet. Ashtu si kurse dhe në institutin ku unë jam, jemi duke punuar për një ekspozitë kushtuar Festës së Pavarësisë së Shqipërisë dhe ka të bëjë pikërisht me përsekutimin e firmtarëve të Deklaratës Pavarësisë, ku për herë të parë për publikun do të hapen dosje të cilat nuk kanë qenë të njohura për fatin e këtyre firmtarëve dhe familjarëve të tyre. Shumë interesant. Këto pastaj Dorina, këto familjarët e tyre kanë qenë edhe disa kanë qenë ndoshta edhe persekutuar, edhe kanë qenë ndoshta edhe jo të rahatshëm të themi në shumë sundues të cilët pastaj ose të gjitha ato frimave të cilët kanë ndikuar që pikërisht pse ato t'jenë ato familjar ku kanë kontribuar për këto ngjarje. Fatkeqësisht, historia mbetet e trisht për këta familjarë të cilët prindrit e tyre kanë kontribuar në një akt kaq të rëndësishëm sa është pikërisht dhe Deklarata e Pavarësisë së Shtetit Shqiptar. Ashtu sikurse dhe ju e cekët, fati i keq të themi ka përndjekur për gjatë gjithë jetës, ku shumë prej tyre kanë kaluar jetën në burgje, në kampe internimi, i është mohuar e drejta e studimit. Kështu që dhimbshme. E dhimbshme si histori. Këto tash në pikërisht të kthehemi tek gazeta, Bashkimi i Kombit. Është botuar në atë kohë pikërisht në Shqipëri apo atëherë është Gazeta Bashkimi, si ka rrjedh gjithaj botim që është ato numra që janë botuar deri në atë moment ku ndoshta është ndërprerje. Gazeta Bashkimi i Kombit është botuar 1909 pikërisht në qytetin e Manastirit. Dhe kjo gazetë ka qenë e botuar në dy gjuhë, në gjuhën shqipe dhe në gjuhën osmanishte. Dhe mendojmë që arsyeja e botimit në gjuhën osmanishte ka qenë që kjo gazetë mos i drejtohet vetëm shqiptarëve, por të drejtohet një publiku më të gjerë. Nëpërmjet gjuhës osmanishte që ka qenë i detyrueshme deri në atë periudhë. Është në dieni se kush kanë qenë ato që kanë botuar, Dorina? Drejtuesi i gazetës ka qenë pikërisht Fehim Sabalani dhe kjo gazetë u shpërndahej çdo individi që kishte dëshirë ta posedonte këtë gazetë me një çmim tepër simbolik. Dhe këto të ardhura që merreshin nga gazeta shkonin pikërisht për gjatësinë e gazetës Bashkimi i Kombit, në mënyrë që ajo të kishte vazhdimsi në botimin e numrave të ardhshëm. Ndërsa ajo që është në interes është që gazeta Bashkimi i Kombit personave të cilët nuk kishin mundësi ta blenin financiare e jepte dhe falas, sepse ka qenë vetë misioni i gazetës Bashkimi i Kombit ndërgjegjësimi i vetdijes kombëtare. Sigurisht. Ekzistojnë si gazetë kështu, është botimet janë në arkivat? Botimet janë, ne i posedojmë të digitalizuara, të një cilësie tepër të lartë, dhe këto do të jenë edhe pjesë e ekspozitës që ne do ta ekspozojmë datën 18 nëntor, por kjo ekspozitë shoqërohet dhe me panele shpjeguese për publikun për ta bërë sa më të kuptueshme. Normalisht që disa stenda të fundit të ekspozitës janë pikërisht faksimile të gazetës origjinale Bashkimi i Kombit. Parashifët apo e cekën në fillim që do të jenë edhe të botuara, këto do të sigurisht që do të prezantohen, por do të jenë në fond të librit? Të një libri, do jetë një libri fizik, e cila do mendojmë së bashku me profesor Arsim Sinanin ta promovojmë po në qytetin e Manastirit. Ato kryesisht ishin marrë me këto data
në këtë gazetë, Dorina, apo kishin përfshirë edhe gjëra tjera gjatë botimit, ishin marrë edhe me gjëra tjera, do me thënë, do thot si që janë një gazetë me shumë informacione tjera. Në artikuj, do me thënë në gazetë ka artikuj të ndryshëm, artikuj të cilët pasqyrojnë idealet kombëtare, artikuj të cilët pasqyrojnë debatet e kohës, artikuj të cilët tregojnë zërat e parë të mendimit modern shqiptar. Dhe ajo që është më e bukur është që në këtë gazetë vinin, do me thënë, korespondentët kanë qenë nga të gjitha trevat shqipfolse. Shumë e bukur. Si kishë ndodhur pastaj tregohet se si kishë ndodhur ndërprerja e mosbotimit? Jo, nuk tregohet, deri në numrin e 40 drejtues ka qenë Fehim Savalani, më pas ndryshon, dhe ka pas 2 numra të fundit, dhe pastaj gazeta është ndërprerë në botim. Ajo që është interesante e gazetës dhe që unë e theksoj dhe e them, është që gazeta Bashkimi i Kombit që në numrin e saj tregonte në artikullin e parë programin e kësaj gazete. Pra pikat e programit të gazetës, që është një risi shumë e madhe për kohën kur është botuar. Deri tash nuk kanë qenë të ndoshta të ekspozuara, por do të ekspozoni, do t'i prezentoni edhe ndikun tjetër, Dorina, se me të vërtet janë sende që shumë interesante për të gjithë studentët e gazetarisë në të gjitha trojet shqiptare. Pse mos ta dinë që kjo gazetë ka ekzistuar dhe pse mos t'jenë pikrisht ato botime në duart e tyre. Ne botimin do t'i, siç ju thash, do ja vëmë në dispozicion publiku të gjë, prandaj kemi bërë dhe gjithë këtë punë kolosale. E pjesa e parë do jetë transliterimi i gazetës, se ata ta kuptojnë më së miri atë çfarë është shkruar në këtë gazetë, ndërsa pjesa e dytë do të jenë faksimile të gazetës origjinale, në mënyrë që ato të shikojnë se si është shkruar, se si është renditur, se si është punuar mbi këtë artikuj. Dorina, e Ceke kanë qenë vizitorët të cilët ju nxisin ju që vazhdimisht prezantohen gjërat. Do të vitin ardhshëm do të presim me diçka më interesante. Gjitha janë me peshë këto të cilat i prezantoni, por do të vazhdoni edhe më tej të zbuloni këto gjëra të bukura, përbes mahnitem unë që i ndëgjoj që kanë ekzistuar këto gjëra. Dhe kjo na bën që sa më shumë zbulojmë për kombin ton, tregojmë se sa jena një komb i pasur, me histori, sa jena një komb i modernizuar dhe me të vërtetë po t'i thuash dikuj që në manastir është botuar një gazetë me gjitha këto gjëra të bukura, si që Ceke me korrespondente, me lajmet interesante. Është shumë interesante, shumë gjëra të bukura. Unë shpresoj dhe kam nderë dhe kënaqësi që çdo vit të jem pjesë dhe t'i bashkohem festave të manastirit. Faleminderit për gjithë atë që e bën për sidomos për manastirin dhe për gjithë shqiptarët. Shumë faleminderit dhe ju.